Amerikanët nderojnë me një funeral shtetëror presidentin e 41 të Shteteve të Bashkuara, George Herbert Walker Bush. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Stoltenberg paralajmëron Kosovën se do të përballet me pasoja serioze nëse vazhdon me transformimin e forcës së sigurisë në ushtri. Prokurori i posaçëm amerikan Mueller i rekomandon gjykatës që ish-këshilltari për sigurinë kombëtare i presidentit Michael Flynn të mos dënohet me burg për shkak të ndihmës së konsiderueshme lidhur me hetimet për ndërhyrjen e Rusisë në zgjedhje. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës DITARI, unë jam Menada Zaimi. Sot Shtetet e Bashkuara mbajnë zi duke nderuar me një funeral shtetëror një nga udhëheqësit më të rëndësishëm të vendit, presidentin e 41 amerikan George Herbert Walker Bush. Do të keni mundësinë të ndiqni dhe intervistat me ish-kongresmenin Jody Guardi, njëkohësisht kryetari i lidhjes qytetare shqiptaro-amerikane, i cili ndër të tjera kujton një takim të vitit 88 me ish-presidentin George Herbert Walker Bush, kur ai shkoi të bëj fushat për të në New York. Edhe biznesmeni, aktivisti i komunitetit shqiptaro-amerikan në New York, Herbert, ndan gjithashtu kujtimet e tij për ish-presidentin e ndjer, George Herbert Walker Bush, në një bisedë me Zërin e Amerikës. Na ndiqni për më shumë detaje. Shtetet e Bashkuara po japin lamtumirën sot ish-presidentit George Herbert Walker Bush në një funeral shtetëror që po mbahet në Uashington me pjesëmarrjen e figurave më të larta të politikës amerikane së bashku me udhëheqës aktualë e të mëparshëm nga gjithë bota. Turma njerëzish u mblodhen që herët në mëngjes përgjatë rrugës, ku kaloi autokolona që dorëzoi arkivolin e mbështjellë me flamurin amerikan të ish-presidentit George Herbert Walker Bush nga holli qendror i Kongresit Amerikan në Katedralen Kombëtare. Në ceremoni morën pjesë më shumë se 3400 të ftuar, mes tyre ish-presidentët amerikan Jimmy Carter, Bill Clinton e Barack Obama, të cilët ju bashkuan presidentit Donald Trump gjatë shërbimeve të varrimit të George Herbert Walker Bush në Katedralen Kombëtare të Uashingtonit, ku eulogjia u mbajt nga George H.W. Bush, djali i presidentit të ndjer dhe presidenti i 43 amerikan. Në funeralin shtetëror është parashikuar të flasin dhe ish-kryeministri kanadez Brian Mulroney, ish-senatori amerikan Ellen Simpson dhe historiani John Matcham, biograf i presidentit Bush. Pas funeralit, arkivoli i ish-presidentit Bush do të dërgohet në bazën ajrore Andrew dhe përjandej në Houston të Texasit për shërbesën e dytë dhe të fundit të enjten. Ai do të varoset pranë bashkëshortes së tij Barbara, e cila vdiq në muajin prill, dhe vajzës së tyre Robin, e cila vdiq në vitin 1953 nga leuqemia kur ishte vetëm 3 vjeç. Ndërkohë, me mira vizitor amerikan e të thjeshtë dhe udhëheqës të vendit i bën homazhe presidentit të 41 amerikan, trupi i të cilit qëndroi në hollin e Kapitolit nga e hëna në mbrëmje deri sot në mëngjes. Para funerali shtetëror në Katedralen Kombëtare të Washingtonit të mërkurën, trupi i presidentit George Herbert Walker Bush u mbajt për homazhe në hollin e Kapitolit. Vizitorët e shumë qëndruan në radhë të gjata për t'i bërë nderimet e fundit ish-udhëheqësit amerikan, që e kanë karakterizuar si një njeri të qetë, por njëkohësisht me karakter të fortë dhe të guximshëm. Në mesin e tyre ishte një teksan, i cili komentoi për Zërin e Amerikës. Well, I'm from Texas and he Jam nga Teksasi, edhe presidenti ishte nga Teksasi, një njeri shumë i respektuar, ka bërë gjëra shumë të mira për vendin, thot ai. Një vizitor nga Chicago thot se media nuk u soll mirë me të kur ishte president. We missed the guy. Do të na mungoj ky njeri për civilizimin e tij. Tani shtypi po thot ishte njeri i shkëlqyer, por jo kur ai ishte president. Në atë kohë nuk u treguaj drejt me të. Ky vizitor nga shteti perëndimor i Mainit ka qenë ushtarak, tani është në pension. Ai është një heroj luftës, një president i shkëlqyer. Unë kam shërbyer në administratën e të birit, prandaj ndihem mirë që ndodhem këtu. Një vizitor nga Marylandi thot se ka qenë nxënës në shkollën e mesme kur zoti Bush ishte president. Bush ishte njëri prej presidentëve të fundit të moderuar republikan, thot ai. Mira njerëz bën homazhe këto ditë në rotundën e Kapitolit. Në mesin e tyre pati politikan dhe herojnë të luftës, sikurse presidenti Bush.
Senatori Bob Dole erdhi me karrige me rrota për të nderuar ish rivalin e tij në garën për të emëruarin presidencial të Partisë Republikane. Për të dhënë lamtumirën ish-presidentit kishin sjellë edhe qenin e tij Sally. Presidentit Donald Trump dhe zonja e parë Melania bën homazhe për zotin Bush të hënën në mbrëmje. Zoti Trump merr pjesë gjithashtu në shërbesën te Katedralja Kombëtare. Ish-kongresmeni Joe DiGuardi, i cili është kryetari i lidhjes qytetare shqiptaro-amerikane, thotë se ka mjaft kujtime nga presidenti 41 amerikan. Ai e ka takuar atë shumë herë, por kujton sidomos një takim të vitit 1988 kur ish-presidenti George Herbert Walker Bush shkoi të bëj fushat për të në New York. Në atë kohë, zoti DiGuardi kandidonte për dhomën e përfaqësuesve. Ai ndau me zërin e Amerikës disa nga këto kujtime. So he came in a week before my election and the plane landed. Ai erdhi një javë para zgjedhjes sime. Avioni i tij u ul në aeroportin e qarkut Westchester. Kishin ardhur të gjithë udhëheqësit republikanë të qarkut, të cilët më vonë të ulesha pranë tij. Ishte për të habitur se sa mirë foli për mua, edhe pse isha takuar vetëm një herë me të në shtëpinë e bardhë, ku ne kishim bërë fotografi që do t'i përdornim gjatë fushatës. And then he wants me to get up and speak. And if you look at Pastaj ai më kërkoi mua që të ngriesha e të flisja. Pra do të flisja në praninë e një nën-presidenti amerikan, në podiumin me emblemën e nën-presidentit. Ai ishte gentleman dhe donte që të tjerët të ndiheshin sikur ta kishin shokun e tyre, sikur të ishin të barabartë me të. Dhe këtë e dëgjon nga shumë njerëz, të cilët e kujtojnë si dikë që ishte së pari një shërbëtor publik. Edhe pasi u zgjodh në postin më të lartë, ai kur nuk fliste për rolin e tij si president, por fliste se si mund të zgjidheshin problemet e mëdha, si mund të ndihmoheshin njerëzit. Ai kur nuk e përmendte atë që kishte arritur në karrierën publike, gjë që ishte mahnitse sepse kishte qenë kongresmen, drejtori i CIA-s, i dërguar diplomatik në Kinë, pastaj nën-president, pra ishte një njeri i rrallë. Ishte i lindur për të qenë president i Shteteve të Bashkuara. Prandaj e quaj për nder që e kam njohur dhe faktin që erdhi 3 herë të më ndihmonte në fushat. Kjo fotografi me nënën dhe baban tim është bërë gjatë kohës që erdhi të më ndihmonte kur unë garoja për herë të dytë. And it was George H.W. Bush. Ishte George Herbert Walker Bush, i cili bëri paralajmërimin e Krishtlindjeve në dhjetor 1992, duke i shkruar një letër presidentit të atëhershëm Slobodan Milošević, ku thoshte: "Nëse e shkallëzoni më tej situatën, do të shihni se ne do të ndryhim." Por edhe përpara kësaj, në vitin 1988, në tetor ose nëntor të atij viti, unë i kërkova nëse mund të bënte diçka pas gjithë atyre gjërave që po ndodhin me shqiptarët në ish-Jugosllavi, sidomos në Kosovë. I kërkova nëse mund të shkruante një letër të shkurtër për të dhënë zemër shqiptarëve. I dhash disa sugjerime për t'i treguar se cili ishte problemi. Ai si duket u këshillua me sekretarin e tij të shtetit dhe më dërgoi një letër të shkruar bukur. Aty ai thoshte se shqiptarët janë një popull trim dhe fisnik, pikërisht këto fjalë përdori. Ishte diçka e mrekullueshme. Më kujtohet kur ja shpërndava këtë letër komuniteteve shqiptare. Pikërisht një vit më vonë, Serbia ndërhyri në Kosovë, prandaj ajo letër pati shumë rëndësi për të dhënë shqiptarëve shpresë. And former Congressman Joe DiGuardi, I'm especially glad Joe's with us here today. Well, I started out supporting George W. Bush right away. Unë mbështeta qysh në fillim kandidaturën e të birit të tij, George W. Bush. Ne organizuam një pritje për Bushin e ri në Hotel Sheraton të New Yorkut dhe unë sigurisht I përmenda atë që kishte bërë Jati për shqiptarët, sidomos në Kosovë. Ka rëndësi të kujtojmë se ai ishte njeriu të cilit ne I dorëzuam një peticion me 1 milion nënshkrime nga Kosova. Miku im, kongresmeni Henry Hyde, I dorëzoi nënshkrimet në Shtëpinë e Bardhë. Unë besoj se ishin ato nënshkrime që sollën një kthes, duke bërë presidentin George W. Bush të kuptonte se ai duhet ishte I pari që do të njihte pavarësinë e Kosovës më 17 shkurt 2008. Pra ne kemi një trashëgimi të pasur me familjen Bush, jo vetëm me presidentin George Herbert Walker Bush, por edhe me të birin George W. Bush. Dhe unë jam krenar që shërbeva si një lloj ure nga njëri tek tjetri.
Biznesmeni dhe aktivisti i komunitetit shqiptar amerikan në New York, Herbert, ndan gjithashtu kujtimet e tij për ish-presidentin e ndjer George Herbert Walker Bush në një bisedë me Zërin e Amerikës. Na ndi vetën një humje të madhe këtu, si komuniteti jonë, por edhe amerikanët, edhe shqiptarët, për një mik të shqiptarëve, si i kanë ndihmu shqiptarët, edhe Shqipërinë, edhe Kosovën në kohën e tina kur ka qenë ai president, edhe është një humbje e madhe dhe e ndihmë një humbje të Amerikës në një borë të mirë, një borë shtetit, e një president shumë të mirë. Po, patëm fat të takojmë presidentin Bush në vitin 1990 në Staten Island të New Yorkit, ku aty ishim shkuar për të ndihmuar Congresswoman Susan Molinari, një mike e shqiptarëve, edhe patëm mundësinë ku të bisedojmë shkurtimisht me ta për çështjen e Kosovës edhe për çështjen shqiptare. E informuam se na si shqiptar amerikan kena shumë vështirësi se çka po ndodh në vendin tonë. Edhe kështu na informuam për terrorin edhe punë si ndashin popullit Kosovës në atë kohë. Ajo ishte një punë si komuniteti jonë ku vepronte për bashkëpunim me presidentin Bush. Në atë kohë senatori Dole intervenoi me ndihmën e Jim James edhe shumë tjerë njerëz, sikur unë edhe tjerë njerëz. Unë mendoj se senatori Dole ka pas shumë ndikim të madh të presidenti Bush, po mendoj prapë edhe vujtjet edhe sakrificat edhe popullin e Kosovë, punën e tyne, sakrificën e tyne, gjitha janë bë bashkë për të ardhën për presidenti për të vu vinë e kuqe kundrej Slobodan Miloševićit në atë kohë. Presidenti Bush e ka një histori shumë të mirë, ai dhe familja tina, sikur e dim Bushi i dytë, djali i tina, George H.W. Bush, na ndihmoi edhe e përkrahi pavarësinë e Kosovës.